Në qershor të këtij viti, Teatri Korçës Andon Sako Çajupi ka shënuar plot 70 vjet nga krijimi i tij. Por në pamundësi për të festuar për shkak të pandemisë, u hap një ekspozitë muzeale që është përpjekur të risjellë historinë 70 vjeçare të këtij institucioni arti, me vlera jo vetëm për qytetin e Korçës, por edhe për gjithë Shqipërinë. Ekspozita mbart shumë histori, foto dëshmi për të gjithë artistët që kanë qenë pjesë e këtij rrugtimi, artistët cilët kanë dhënë kontributin dhe shpirtin e tyre për të vendosur themelet e këtij teatri. Ekspozita është vizituar edhe nga aktorë të mëdhenj të teatrit dhe kinematografisë shqiptare. Duke ecur nëpër to, sheh personalitetet, aktorët, unë sigurisht ndjeva një emocion duke kaluar nëpër ta, nëpër breza, sigurisht në atë brezën e hershëm të vjetër me ato vlera, i romani që ishte një realizor që solli vlera, Dimitror Gocka, deri tek kolegët e mi që nuk janë më, si Vangjush Furgjiu i madh, Jani Riza, Lazi Sëbo që e kisha mik, dhe Shakur si Minella Borova gjithashtu, e shumë të tjerë. Sigurisht unë pash edhe preka pak prej kujtesës tyre, më duke sigur folën me ta me shpirtin e tyre dhe pata një emocion që vërtet do doja të ndaja këtu për para dhe kamerave. Shof një loj elegancë, një loj finese në gjithë këtë mënyrë ekspozimi edhe të portreteve të aktorve që kanë kriju teatrin, pastaj me veprat e para, e më pastaj në vazhdim gjithë gjeneratat që vinë më pas me këto mënyrën ekspozimi të gjithë plet volanteve, veprave të janë vënë nga regjisorë të ndryshëm. Gjithçka më krijon përshtypjen e një gjë vërtet të fitshme. Çela e kësaj ekspozite muzeale përkohë edhe me 7 vjetorin e Coco Fest, festivalit të komedisë që do të mbahet në teatrin Andon Zako Çajupi.